Sa e lehtë apo e vështirë është të sjellësh një kroçer në portet shqiptare. Si përmarrje në fjalë është komplekse dhe këtë më mirë se sa kushdo e din agjensitë specializuara në këtë fushë. Të sjellësh një korçer në portet shqiptare është e vështirë sepse në Durrës kalatat nuk janë përshtatshme për rënie turistike. Porti i Durrësit është porti dedikuar për mallrat përgjithshme, pra është port tregtar dhe jo port turistik dhe për këtë arsye ka problemet e veta. E njëjta situatë regjistrohet dhe në Sarandë dhe Vlorë. Në portin e Sarandës, edhe pse duket shumë atraktiv dhe shumë i bukur, përsëri dhe porti i Sarandës ka problemet e veta sepse përgjithsisht besoj që duke filluar që nga 2022-shi do jetë një port i mbi populluar. Dhe Saranda është e vogël për të pritur të gjithë të lloj anijesh, të cilat janë relativisht të mëdha. Edhe porti i Vlorës nuk ka kalat të përshtatshme për anije turistike, sepse është një kalat e vogël. Ekziston një mundësia që të anijet në Vlorë të rrinë në radhë dhe pastaj lëvizja e pasagjerëve e turistëve të bëhet nëpërmjet barkave të anijes, ndoshta tek porti i jateve në Orikum. Këto problematika janë reflektuar në numrin në rënje të kroçerave që prekin portet shqiptare. Këtë e vërtetojnë dhe statistika zyrtare të Autoritetit Portual Durrës, që Durrës Lajm disponon. Përjashtuar vitet 2020-2021 kur pandemia bëri të veten, edhe viti 2022 nuk duket mjaft premtues, krahasuar me 2019-ën që mban rekord me 19 kroçera. Këtë vit, nga janari në Korrik në Durrës kanë ardhur vetëm 8 kroçera. Trendi në rënje e pohon dhe qyrbja. Numri i anijeve ka ardhur në rënje. Edhe përpara pandemisë kishte filluar të ndihej kjo rënja e numrit të prekeve. Kuptohet pandemia pasaj e bllokoi totalisht dhe ky është viti që ka filluar ringritje. Po përsëri shohim që janë vetëm ato kompanitë që tashmë e njohin portin e Durrësit edhe kanë krijuar një farë, si thua, një farë zakoni që të vinë në Durrës. Nuk mungojnë dhe rastet kur një kompani kroçerash nuk është rikthyer më në portin e Durrësit, pavarësisht tentativave të vazhdueshme. Ka qenë një kompani angleze Thomson, ajo erdhi vetëm një vit, edhe pse kemi bërë përpjekje tashi të konsiderueshme për t'i kthyer në Durrës. Përdej, sepse në për fat mirë për momentin tarifat janë relativisht favorizuese. Me vlerësimet që kanë ata, thonë që nuk e shohin përshtatshme të kthehen në Shqipëri. Projektin e qeverisë shqiptare për ndërtimin e marinës së Durrësit. Qyrbja e shenë në planin afatgjatë, por më shumë se sa porti, atë e shqetëson ajo që vendi ynë ofron përmes guidave turistike për të dukur atraktiv në sytë e turistëve elitar. Problemi kryesor pasaj është që çfarë do të shohë turisti mbasi të kalojë portet shqiptare. Dhe se sa e thjesht do të jetë guida tyre turistike në destinacionet që ata kanë. Është një projekt relativisht afatgjatë që kërkon kohë që të zhvillohet dhe të zbatohet. Ka raste edhe që anijet nuk hyjnë edhe për shkak të zhytjes, sepse në qoftë se porti i Durrësit do bëhet një port jatesh ose marina nuk ka nevojë për thellësi, ndërkohë që kroçerat relativisht kanë nevojë për thellësi. Qyrbja tregon një incident të kohëve të fundit që mund të ndikojë në të ardhmen në itinerarin e kroçerës. Me një kroçer të fundit kishim edhe probleme me trafikun. Pra, autobusi në kthim u vonua duke ardhur nga Kruaja dhe anija u vonua rreth 1 orë nga agjenda e saj e nisjes. Dhe kjo është një penalizim, besoj Kjo është një për penalizim edhe krijon një pasiguri. Anijet turistike përgjithsisht kanë një klientel relativisht me një nivel të lartë kulturor, cilët në momentet të caktuara kanë edhe i shprehin më njëherë pakënaqësitë e tyre. përpara se sa një kompani anijesh turistike të vendosë të përfshijë në itinerarin e saj një port, fillimisht bën inspektimin e tij, por dhe të infrastrukturës dhe rrjetit të shërbimeve që ofrohen pas daljes prej tij. Për te i postimeve në rrjetet sociale ku dynden turistët e huaj, ekzekutivi në bashkëpunim të ngushtë me bashkitë bregdetare duhet të punojnë fort për ndërtimin e infrastrukturës turistike dhe krijimin e fasiliteteve të nevojshme. Në të kundërt, turistët do vinë vetëm të vizitojnë ishullin 2 miliard euro të super të pasurve,
dhe do shmangin qytetin.